Kevina u eliminua nga Big Brother VIP pas shuplakës që i dha Luizit për të cilin është penduar dhe ka kërkuar falje. Pak kohë më parë ajo deklaroi se këngëtari ishte treguar i vërtet me të nga dita e parë dhe deri në të fundit në shtëpi. Kevina e cilësoi si mik dhe së fundmi ka bërë një tjetër dedikim për të. Modelja ka publikuar foto në një luani në Insta Story duke e shoqëruar me shkronjën L. Kujtojmë se pak javë më parë ajo i dërgoi edhe një dron brenda Big Brother VIP ku thuaj: "Të kam xhan dhe ti e di."